أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Zgjohu, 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 si firi popret Zgjohu, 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 a do mbereqet Falu, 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 namazi është drit Falu, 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 me zemër e shpit Falu, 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 namazi është drit Të ndëruar shikues, selam aleikum. Sonte është nata e madhe, nata e Kadrit, nata më e madhe e vitit. Kurse ne kemi nderin si mysafir të emisionit ton, merr frime edicioni special për muajin e bekuar të Ramazanit, ta kemi hoxhën e nderuar Bedri Lika. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se u gjete. Hoxh, sonte kena me fol për natën e Kadrit, natën e madhe. Andaj një hyrje si për fillim. Fillimisht falenderojmë Zotin për gjitha begatit dhe mundësi që Allahu na jep në shërbimin ton dhe për të mirën ton. Jeta është shans, shëndetja është shans, ekzistenca jonë është shans. Çdo gjë që na rrethon është shans dhe ndër shancat më të mira është edhe shanca e muajit të Ramazanit. E pikrisht pasi që më jemi futur edhe në pjesën e tretë të muajit të bekuar Ramazan, në të cilën pjesë shpresojmë edhe të takojmë natën e Kadrit, andaj e kemi për obligim ne si besimtar që kemi agjëru muajin e Ramazanit me shpresë se Allahu do të na begatoj me shpërblime, do të na begatoj me pranimin e lutjeve tona, andaj jemi në pjesën më të bukur të muajit të Ramazanit, madje në pjesën më të bukur të vitit e të jetës, ajo është nata e Kadrit, kështu që jemi të obliguar ne si besimtar të kemi sado pak njohuri për këtë natë të veçantë, që ta kemi atë motivin e duhur, që të na nxit ta shfrytëzojmë dhe të takohemi me natën e Kadrit, me lutjet tona, me përgatitjen tonë, me vullnetin tonë e me shpresë që Allahu i madh t'i realizon ato qëllime tona të mira, t'i pranon lutjet tona, t'i shumëfishoj shpërblimet tona, të na hap një faqe të re të jetës, sepse ne jemi njerëz dhe vazhdimisht kemi nevojë që të hapim një faqe të re të jetës, ta kuptojmë jetën tonë, ta kuptojmë rolin tonë, të kuptojmë mundësitë tona, që të vazhdojmë në jetën tonë për ta kryer misionin tonë në këtë botë dhe në fund të takohemi me Zotin e Madh Faqebartë. Alhamdulillah. Hoxh, si për fillim, du me thjeshtëzu për ato që shumë flitet domethënë nata e Kadrit, por ta thjeshtëzojmë pak çka në realitet është nata e Kadrit. Andaj edhe kam shkruar një tekst vogël, kështu. Ishte një djalosh 40 vjeçar nga Mekka, i gjithë qyteti e donin, sepse ishte njeri shumë i mirë. Aq i mirë që ish, saqë nofkën e ka pas i mirë, domethënë El Emin, i besueshëm, domethënë djalosh i mirë. Ky djaloshi pra ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai ko pas kohë vetmonte në shpellën Hira, ku meditonte. Dhe për një moment zbrit ajeti i parë Ikre. Domethënë zbrit Kurani. Ka mundsi një shpjegim rreth kësaj? Është për të çuditë se nata e Kadrit si natë e veçantë, si natë me shumë vlerë, e gjithë ajo periudha e pejgamberit alayhis salam, dhe kjo është një pyetje shumë e vendë, Zotën prej këtu fillon, prej natës së Kadrit fillon njohja dhe njoftimi i pejgamberit alayhis salam me misionin e tij. Pejgamberi alayhis salam nga lindja deri në moshën 40 vjeçare, ai nuk e dinte se do të ishte pejgamberi i Zotit. Ai ishte i përgatitur nga ana e Zotit, mirë po jo edhe i lajmëruar nga ana e Zotit se do të jetë pejgamberi i Zotit. Dhe jo që dikush e dinte se do të jetë pikërisht Muhamedi alayhis salam pejgamberi i Zotit. As vetë Muhamedi nuk e dinte. As vetë ai nuk e dinte se është ajeti që e thekson, domethënë tekstualisht, se ma kunte tedri mel iman wa mel kitab. I tha Zoti pejgamberit sa, ti nuk e ke ditë se çka është imani. Ti nuk e ke ditë domethënë, edhe pse ke qenë gjallë, ke ekzistuar, mirë po në këtë proces të jetës prej lindjes deri në moshën 40 vjeçare, pejgamberi nuk e ka ditë se do të jetë pejgamberi i Zotit. Sikurse Zoti i Madh e para përgatiti pejgamberin me gjitha vetit që i kishte, saqë në shoqërinë e tij ai njiheshte si El Emin,
si njeri besnik dhe njiheshte një njeri i kompletuar me veti njerëzore. Ishte njeri i paqës, ishte njeri i drejtë, ishte njeri i ndërgjegjes së plot, ishte njeri i cili asnjëherë nuk u pajtonte me ignorancën e kohës, ishte njeri i cili asnjëherë nuk u pajtonte me fenomenet dhe dukurit negative të asoj shoqërie. Vazhdimisht pejgamberi a.s. e brente dhe e hante ajo ndërgjegja se si ai domethënë të jetë një faktor që do ta ndryshon atë ambient të errët nga errësira në dritë. Kështu që pejgamberi a.s. filloi ta bëjë zakon që ai të izolohet, që ai me këtë izolim të ndalet me vetveten, të mediton, të mendon se si ta fillon procesin e ndryshimit të shoqërisë. Dhe kishte zakon pikërisht të shkonte në shpellën Hira. Dhe aty pejgamberi a.s. e kishte zakon me ditë e me net qëndronte aty që të mendoj dhe të jep një përfundim se si ta fillon ndryshimin. Dhe pikërisht, domethënë, e gjitha ajo sakrificë e pejgamberit a.s. E gjitha ajo para përgatitje e pejgamberit a.s. nga Zoti i Madh. E gjitha ajo, domethënë, u bë për natën e Kadrit. Dhe nata e Kadrit ishte ajo starti i njohjes së pejgamberit a.s. me vetveten, i njohjes së pejgamberit a.s. me statusin e tij, dhe pikërisht në natën e Kadrit filloi ajo drita, ajo xixollonja të zmadhohej dhe të ndriçon në atë vend, dhe ajo dritë vetëm se mori hovë dhe nuk u shuk asnjëherë dhe nuk do të shukët deri në ditën e llogarisë. Pikërisht në natën e Kadrit i erdhi Xhibrili a.s. që ishte takimi i parë me pejgamberin a.s. dhe i tha ajetet e para, Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Tha lexo. I tha pejgamberi nuk di, se pejgamberi nuk dinte të lexoj. Se ai nuk dinte të lexoj, mirë po ishte i vetëdijshëm dhe kishte shumë njohuri pejgamberi sa. Përsëri i tha Xhibrili, Ikra, tha nuk di, tha. Tha Ikra, tha lexo, tha nuk di, tha. E pastaj i tha Ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Lexo në emër të atij i cili krijoi çdo gjë. Dhe i zbritën 5 ajetet e para. Domethënë këto 5 ajetet e para dhe njohja me vetveten dhe me statusin e tij ndodhi pikërisht në natën e Kadrit. Dhe kjo është një mesazh shumë i rëndësishëm për ne, sepse jeta e pejgamberit a.s. është një model i mirë për çdo një musliman, në çdo kohë dhe në çdo vend kudo që jeton. Nëse e mira e pejgamberit a.s. nëse starti i pejgamberit a.s. filloi nga nata e Kadrit, kështu që dhe ne si besimtar që kemi model pejgamberin a.s. duhet të nxitojmë, duhet me mall dhe mallëngjim që të përgatitemi të takojmë natën e Kadrit, që të jetë një start i mirë i jetës tonë, i asaj që na ka mbet nga jeta jonë. Sepse na jemi njerëz, vazhdimisht kemi nevojë për korrigjim, kemi nevojë për rikuperim, kemi nevojë për ndryshim nga ajo që është e keqe në të mirë. Kështu që dha Zoti i Madh të na mundsoj që të takohemi me natën e Kadrit në gjendje gatishmërie të mirë, me një shpirt të bardhë, me një mendje pozitive, me lutjet tona, me përkuljen tonë ndaj Zotit të Madh. Edhe Zoti i Madh që Allahu të na mundsoj dhe të na begatoj me këtë natë në pranimin e lutjeve tona, që Allahu të jetë i kënaqur me neve. Amin. Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aty në atë shpellë e kuptoi se është më profet. Përndryshe për detalet, shikuesit mund ta lexojnë librin Nektari i Vulosur i Xhenit, aty janë këtë detalet, si ka rrjedh pastaj ngjarja. Tash du me shku krejtësisht në tjetër vend, në Medinë. Në atë periudhë, në atë kohë, ka qenë një komunitet jehudi kanë jetu. Pse hoxhin nderuam? Jehudit ose hebrejt, para ardhjes pejgamberit a.s. ata vetëm se ishin të lajmëruar, në librin e tij në Teurat, në librin që ishte zbritur Musës a.s. se do të vjen një pejgamber i Zotit. Dhe pikërisht përshkrimi sipas teksteve të Teuratit
Domethënë ka qenë Medinja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qyteti me hurma. Po, qyteti me hurma, domethënë, sipas përshkrimit, ata e kanë ditë se qyteti më i përafërt ose qyteti adekuat i përshkruar në Teurat është Medinja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ata ishin stacionuar në Medinë duke menduar se pejgamberi do të vjen nga soji i tyre. E qartë. Dhe ata nuk e dinin se me një farë mënyrë ata nuk donin ta pranonin se pejgamberi do të vjen nga arabët. Në shpellën hera veç më kishte ardhur. Vetëm se kishte ardhur, domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu alaihi. Dhe pastaj kur vjen pejgamberi në Medinë, megjithëse ata e dinin se ky është pejgamberi, mirë po ashtu siç i përshkruan Zoti hebrejt, dhe ashtu sikurse na sot i shohim, me një farë mënyre sot është ajo pasqyre e vërtet për atë që na lajmëron Zoti i Madh në Kur'an, që kanë qenë para 1400 vjetëve dhe në vitet e kaluara, me shekuj, me radhë. Gjithmonë kanë qenë ata që i kanë ndryshuar të vërtetat. Andaj dhe Zoti shumë mirë thot në Kur'an, yuharrifuna al-kalim, domethënë i tjetërsojnë fjalët e Zotit, i ndryshojnë fjalët e Zotit. Gjithmonë ata veprojnë dhe jetojnë që çdo gjë të jetë në favorin e tyre, duke i shkel tjertë. Dhe kështu ata kanë jetuar dhe kështu sot jetojnë. Mirë po, deshti Zoti i Madh që pejgamberi sa të vjen nga arabët, nga prejardha e Ibrahimit a.s. ashtu si është përshkruajt në historinë e pejgamberëve. Dhe kur vjen pejgamberi sa vjen në Medinë, megjithëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i shfaq gjitha mrekullitë profetike, ata prap nuk e besojnë. Rob të inatit. Po, kanë qenë dhe janë rob të inatit, sepse ashtu atë që e thash, gjithmonë janë njerëz që veprojnë për vetveten, duke i shkel tjetër. Mirë po megjithatë, ka pas prej hebrejve, prej jehudive, që kanë qenë të ditur dhe intelektual të asaj kohe, sikurse Abdullah ibn Selami, kur ka shku dhe ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe ka shku, ja ka parashtruar 3 pyetje, dhe në ato 3 pyetje është vërtetuar se ky është profeti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Megjithëse Abdullah ibn Selami ka qenë më i dituri në mesin e hebrejve. Dhe kur e pranon Islamin, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot ta thrasim popullin ton, ti thrasim hebrejin, edhe pyeti se çka kanë me thonë për mua. Dhe kur i thret pejgamberi sa, Abdullah ibn Selami ishte pas perdës. Çka mendoni për Abdullah ibn Selamin? Ata thanë është njeriu i mirë, është i miri i timirit, është më i dalluar në mesin ton, na e vlerësojmë, e ngritemi, është njeri me peshë. Mirë po, kur i tha pejgamberi se a kishit besuar se Abdullah ibn Selami e ka pranuar Zotin dhe ka pranuar pejgamberin, ata u çroditën, nuk donin ta pranonin. Dhe kur doli Abdullah ibn Selami dhe tha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Të njëjtit, ata që e lavdruan Abdullah ibn Selami, të njëjtit filluan ta ofendojnë. Këta janë jehudit që ne i ka përshkruajt Zoti, po që të njëjtit dhe pikrisht këta që i ka përshkruajt Zoti i Madh në Kur'an, të njëjtit i shohim na me sytë tona. Sot gjenocidin më të madh që po e bëjnë në tokë janë pikrisht ata. Po na megjithatë ne jemi ata që duhet vazhdimisht i lutemi Zotit që Allahu t'i udhëzoj. Absolutisht. E Zoti e din më së miri se kanë ta udhëzojnë edhe kanë ta ndalë dhe ta përqendron në devijim. Do është ta me ndërlidh këtë, se dikush mundet me thonë çka i përzit ishte çdo dy tema. I përzita me qëllim që ajeti kuranor, nota e 4 për të cilën flasim, ka zbrit në shpellën Hira, ndërsa komuniteti jehudi nga Jeruzalemi, Jeruzalemi është nisë në drejtim të Medinës me e prit profetin. Domethënë ata kanë pranuar që ka me zbrit diçka. E kjo është ndërlidhje domethënë. Atëherë hoc vazhdojmë me pyetjen e radhës, çfarë thot Allahu për natën e Kadrit? Zoti i Madh, duke ditë se ka zbrit 114 kaptina, 114 sure të Kur'anit, në të cilat kaptina i marrim dhe i pranojmë mesazhet e Zotit dhe udhëzimet e Zotit,
orientime që janë për jetën tonë. Një prej sureve që Zoti e ka veçu është Suratul Qadr, ose kaptina e Kadrit, për të na tregu vlerën dhe rëndësinë e kësaj nate. Dhe Zoti i Madh shumë mirë e fillon këtë sure duke thonë Bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lejletil qadr. E kemi zbrit Kur'anin në natën e Kadrit. Në natën e Kadrit. E nata e Kadrit është në Ramazan. Se disa prej dietarëve kanë thonë se nata e Kadrit është edhe mundet me qenë edhe jashtë Ramazanit. Mirë, po ajo që është më e sakta është se nata e Kadrit është në Ramazan. Se në Ramazan ka filluar zbritja e Kur'anit. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Në surën Bekare ku thot Zoti i Madh se muaji Ramazanit është muaji në të cilën ka zbrit Kur'ani. E kur ka zbrit Kur'ani? Inna anzalnahu fi lejletil qadr. E na e kemi zbrit Kur'anin në natën e Kadrit. Do më thonë, fillimi është shumë i rëndësishëm, me cilin fillon, dhe kur fillon, dhe me çka fillon. Kjo tregon vlerën dhe rëndësinë e saj. Do më thonë, libri më i shenjtë, i cili është frymëzimi jonë, është ajo harta nëpërmjet të cilës na orientohemi në jetën tonë, është Kur'ani. E Zoti i Madh thotë, unë këtë Kur'an e kam zbrit në natën e Kadrit. Nuk është rastësi kjo. Do më thonë, nata e Kadrit është shumë me vlerë. Gjërat me vlerë i ka zbrit në kohën me vlerë dhe te njeriu me vlerë. Ke parasysh ajo trekantëshi. Do më thonë Kur'ani, pejgamberi dhe nata e Kadrit. Do më thonë tre gjanat më të rëndësishme. Inna anzalnahu fi lejletil qadr. E kam zbrit natën e Kadrit, e kam zbrit Kur'anin te pejgamberi sa në natën e Kadrit. E pastaj thot Zoti, "Wa ma adraka ma lejletul qadr." Shpesh herë Zoti thotë çka din ti se çka është shpirti, çka din ti se çka është dita e Kiametit, çka din ti. Zoti na flet për sendet që janë sekrete për neve. Dhe me një farë mënyre Zoti na jep një farë përngjasimi sa do pak me kuptue. Thotë "Wa ma adraka ma lejletul qadr." E çka din ti se çka është nata e Kadrit? Ti nuk mundesh me kuptu se çka është. Realisht s'u kupton me gjitha shpjegimet që bëhen, me gjitha tekstet e Kur'anit dhe me gjitha tekstet profetike të pejgamberit alayhis salam, ti përsëri nuk ke mundësi me arrit atë 100% e kuptimit të drejtë të natës së Kadrit. E Zoti i Madh na flet sipas kapacitetit ton. Zoti na flet me numra. Çka thot Zoti në Kur'an? Lejletul qadri khajrum min alfi shahr. Nata e Kadrit është më me vlerë se 1000 muaj. Nëse e përkthejmë në vite, i bie do më thonë që tjetë 83 vite disa muaj. Është kjo ajet i Kur'anit ka ardhur në foljen sipërore, që do më thonë më e mirë, nuk ka thonë sa 1000 muaj, po ka thonë më e mirë se 1000 muaj. Do më thonë nuk duhet të ndalim në 1000 muaj, se ka thonë është më e mirë se 1000 muaj. Edhe ti ndalesh. Atëherë çfarë nata është kjo? Sa me vlerë është kjo natë? Do më thonë nëse 83 vite e disa muaj për neve janë shumë me vlerë. Shumë me vlerë. Për shembull, një punë e cila bëhet 83 vite e disa muaj, do më thonë është diçka shumë madhështore. E Zoti i Madh, me fuqinë e tij, me urtësinë e tij, duke ja dëshiruar të mirën në robët e tij. Se na gjithmonë e themi dhe këtë na përsëri nuk mund ta kuptojmë. Se sa Zoti i Madh na i dëshiron neve të mirën. Sa Zoti i Madh neve na i dëshiron të lehtën. Fakti që Zoti e ka caktuar natën e Kadrit nëpërmjet një shance shumë madhështore për të mirën tonë, e kuptojmë se Zoti i Madh neve na i dëshiron më të mirën. Dhe Zoti i Madh e ka caktuar këtë natë të Kadrit që ne të nxitojmë, të arrijmë këtë natën e Kadrit me lutjet tona, me adhurimin tonë, me nxitimin tonë, me sakrificën tonë, e që Zoti i Madh të na i përmirësoj dhe të na i lehtësoj
të na bekoj edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Do më thonë, mbi 83 vjetë vlerë. Po. Nësi i falit dire qate, ditën e gjykimit dalë, sikur ku më falë, mbi 83 vjetë, ka dire qate. Thash, është folje sipërore. Është folje sipërore. Nuk është folje krahasuese. Do më thonë, 1.000 muaj nuk do të thotë se janë 83 vite disa muaj, por janë më me vlerë se 83 vite disa muaj. E sa? E dim vetëm Zoti i Madh. Kështu që çdo vepër e cila bëhet në këtë natë, çdo vepër e cila bëhet në këtë natë, është natë për llogaritje. Qëllimi, mendimi, planifikimi, çdo vepër. Femen ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Saqë edhe vepra më e vogël dhe më e imt do të përllogaritet me llogarin e natës së Kadrit. Allahu na mundsof që të arrijmë me shëndet e mirësi dhe në mirëqenie. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hoxhën nderuar, çfarë ka thënë për natën e Kadrit? Pejgamberi alayhis salam ka thonë shumë çka me fjalë, mirë po më shumë pejgamberi na ka folë me jetën e tij praktike për natën e Kadrit. Po. Nëse ndalemi në tekstet e fjalës së pejgamberit alayhis salam, thoshte pejgamberi alayhis salam në natën në 10 e fundit të Ramazanit, thoshte taharru lejletul qadri fi ashril awakhir. Kërkone. Domethënë është imperativ i pejgamberit sa. Dhe ne e dim dhe duhet ta dim, nëse nuk e dim, se çdo urdhër i Zotit dhe çdo urdhër i pejgamberit alayhis salam nuk është urdhër koti, por është urdhër për të na treguar vlerën dhe rëndësinë e diçkafit. Në këtë kontekst ku thot pejgamberi sa taharru, kërkone. Domethënë po na nxit pejgamberi sa. Po na urdhëron, sikurse Zoti që thot faleni namazin, besoni Zotin, e njëjta po na thot edhe pejgamberi sa, kërkoni natën e Kadrit. Kur ta kërkojmë natën e Kadrit? Kërkoni natën e Kadrit në 10 e fundit të Ramazanit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men qama lejletul qadri imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai që qohet, ai që zgjohet, ai që përgatitet, kame, fjala kame është për qëllim natën. Ai që përgatitet natën e Kadrit me iman, domethënë kush është ajo që duhet me të nxit për ta kërkuar natën e Kadrit? Është imani në Zotin e Madh. Nuk duhet të jetë qefatësia, nuk duhet të jetë diçka çështje materiale e kësaj dunjaje, por duhet të jetë besimi në Zotin e Madh. Faktikisht dashuria për Zotin e Madh, besimi në Zotin e Madh, premtimi i Zotit të Madh duhet të jetë ai motivi kryesor që ti të përgatitesh për natën e Kadrit. E tha pejgamberi sa, kush zgjohet, kush përgatitet në natën e Kadrit me iman, me shpresë, me bindje, duke kërku llogaritë e Zotit të Madh, duke shpresu, duke prit atë shpërblimin e madh të Zotit të Madh, çka tha pejgamberi sa, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Do t'i falen gjitha gjunat. Domethënë do të amnestohesh nga gjitha gjunat. E kush prej neve jemi të pastër prej gjunave? Askush. Gjithë jemi gjunaqar, sepse jemi njerëz. Ne nuk ka mundësi të arrijmë atë gradën e melajkeve, se jemi qenje e veçantë. Jemi qenje unike që duhet të mbesim në qenjen tonë njerëzore dhe kemi të pamundur, domethënë të mbrim në qenjen e melaçeve, të jemi të pagabueshëm. Mirë po urtësia e madhe e Zotit, urtësia absolute e Zotit, mëshira e madhe e Zotit karşineve, është se Zoti i Madh na i ka dhënë mundësinë dhe na i ka dhënë hapësirën që ne të jemi qenje që do të gabojmë, mirë po në të njëjtën kohë na jep mundësinë që vazhdimisht na të kërkojmë falje të Zotit, dhe falja më e mirë është në natën e Kadrit, që Zoti i Madh na jep garancë nëpërmjet fjalës së pejgamberit alayhis salam se ai i cili arrin natën e Kadrit me iman, me shpresë, me bindje, Allahu do t'ja pastroj gjitha gjunat. Dhe me pastrimin e gjunaheve është shumë e rëndësishme të potencohet dhe të përmendet dhe ta kemi parasysh
pse dëshirojmë që Zoti i Madh na i falë gjunahet. Duhet këtu të ndalim me vetveten, të mos jetë pastrimi i gjunaheve në kontekstin negativ, që të na i falë Zoti gjunahet e përsëri na të vazhdojmë me gjunahet. Jo, ne duhet që t'i lutemi Zotit Allahu të na i falë gjunahet dhe të na jep mundësinë dhe fuqinë që ne të kemi atë mundësi dhe fuqi që ta zvoglojmë guximin për të bërë gjunahe. Se na përsëri do të bëjmë gjunahe. Mirë po me faljen e gjunahit, shtohet një guxim, shtohet një fuqi shpirtërore që ti do të mbledh dhe do të ndalë që të mos a kesh atë fuqi dhe atë guxim që me padurim do të bëjsh një gjunat që do të vjen pas gjunahit. E keni vërejt kur agjerojmë, e kemi një fuqi të mbrëmshme, e kemi një ndalesë, ashtu e bëjmë me vullnet, ashtu e bëjmë me dëshirë. Çka themi? Themi, jo, nuk e bëj këtë gjuna se unë jam agjërueshëm. Jo se ti nuk guxon me bëj gjunajin. Jo se ti ndoshta edhe nuk turprohesh me bëj gjunajin. Edhe e ke mundësinë e plot me bëj gjunajin. Por ajo kënaqësia shpirtërore, ai motivi, domethënë i imanit, domethënë ta jep atë kënaqësi për mos me bëj gjuna, më shumë se sa kënaqësinë që kur je duke e bëj gjunajin. Domethënë kjo është ajo filozofia pse na kërkojmë te Zoti i Madh që të na pastron prej gjunave, se njeriu kur pastrohet nga gjunave, i jepet mundësia që ai t'i ketë ato ndjenjat e tij njerëzore. Që më së shumti të kënaqet kur ai zban gjuna dhe s'ban mëkat, sesa të kënaqet kur ai ban gjuna. Edhe kjo është fakt, më thon se njeriu që është me full gjunahe, ai nuk ngopet asnjëherë prej gjunave. Kurse njeriu i cili vazhdimisht pastrohet nga gjunahet, ai e ka një mundësi që edhe e ka një apetit që të kënaqet më shumë kur s'ban gjunahe, sesa të kënaqet kur ban gjunahe. Shumë e qartë, shumë e qartë. Hoxhë, a është e vërtetë që natën e Kadrit, domethënë caktohen gjërat për vitin e ardhshëm se çfarë do të ndodhet tek ndodh? Po. Zotën, nata e Kadrit ka dy kuptime. Prej kuptimeve që i dim. E para nata, fjala Kadr, do më thonë vlerë, do më thonë pesh. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në natën e Kadrit, po ashtu edhe Zoti i Madh, thot se në natën e Kadrit Zoti i regjistron caktimet për njeriu brenda vitit. Në natën e Kadrit, Zoti cakton caktimet në detaje për njeriu në fjalë brenda vitit deri në natën e Kadrit të ardhshëm nëse ai do të jetojë. Madje këtu hin edhe vdekja. Tash këtu do të ndalem një sqarim për ta kuptuar. E atëherë pse lutemi ne? Nëse Zoti i ka caktuar dhe e ka përfunduar këtë proces. Atëherë pse lutem unë? Atëherë pse lodhem? Pse unë mundohem të takohem me natën e Kadrit? Pyetje që çdo kush ka drejt me parashut logjika është. Jo, këtë pyetje, domethënë, nuk duhet të turprohemi ta parashtrojmë këtë pyetje. Sepse na jemi vetëm atë qenje që jetojmë me arsye. Na e dim se kemi ardhur këtu. Ne duhet ta dim se jetojmë. Ne dim se ushqehemi, ne dim se shkollohemi. Një njeri i cili gjitha këto proceset i kryen dhe duke mos e ditë, atëherë nuk është njeri edhe pse është në formatin e tij njerëzor. Kështu që edhe për natën e Kadrit, në momentin që neve na vjen informata se në natën e Kadrit zbret caktimi i Zotit një vjeçar, atëherë ne duhet të pyesim, po atëherë pse unë i lutem Zotit? Është interesant se pejgamberi sa na urdhëron që të takohemi me natën e Kadrit. Pejgamberi sa me jetën e tij praktike ishte ai i cili në natën e Kadrit i luteshte Zotit të Madh. Nata e Kadrit është natë për t'i treguar njeriu, se njeriu është me vlerë sa nata e Kadrit, ose më shumë se nata e Kadrit. Dhe për t'i treguar njeriu se Kadri
caktimi i Zotit është në dorën e njeriut. Me një farë mënyre, si kurse Zoti caktimin e kalon në dorën tonë. Dhe po na thot, bujrum, urdhno, kërko prej Zotit. Atë që e kërkon, unë do ta regjistroj. E ki parasysh. Po ju lutë e Zotit, për t'jesh i mirë, kesh sukses, t'i realizosh ato qëllimet e tuja fisnike në jetën tane, Zoti po thot, unë në natën e katërt do ta caktoj. Pastaj, pse i lutemi në Zotit nëse Zoti e ka caktuar çdo gjë? Lutja jonë është ajo që e cakton caktimin e Zotit për neve. Shumë e qartë. E ki parasysh. Kështu që të mos dyshojmë, andaj është shumë e rëndësi, duke ditë se në natën e katërt zbret regjisti 1 vjeçar i caktimit tonë në detaje deri në kadrin e arshëm, e kemi mundësinë sikur se Zoti po thot, ta kam dhënë lapsin. Ta kam dhënë lapsin. Shkruaje Dhe vetë. ta kam dhënë regjistrin. Bujrum, regjistroje, caktoje ardhmërinë tënde. Shkruaje vetë. Shkruaje vetë, unë vetëm e vullosi. Kjo është kuptimi i drejtë i caktimit të Zotit. Allahu Akbar. Hoxhë, me që përmendin lutjen, ju me një ders keni pas thonë lutuni me loçkën e zemrës. Atë që e dia gjuhën e nanës, gjuhën që e komunikojmë tash. Pa marrë parasysh dikush e fol shqip, dikush turqe, dikush arabisht, dikush. Domethënë, a mund të lutemi për brengat tona, për dëshirat tona Allahut në gjuhën shqipe? Jo mund të lutemi, po duhet të lutemi në gjuhën shqipe. Por derisa jemi shqiptar, Po dhe. gjuha, nëse ne si krijes jemi e të Zotit, edhe gjuha si mekanizëm i komunikimit, është krijim prej Zotit. Është mundësi që Zoti neve na i ka dhënë, e që na flasim shqip. Dhe lutja e cila rrjedh ose e cila mishrohet me kuptimin e gjuhës tane, është shumë më me vlerë se sa lutja e cila mishrohet me një gjuhë që nuk e kupton ti. Me që reciton. Vetëm e reciton në mënyrë mekanike dhe nuk e din se çka e duke fol. Domethënë lutjet, domosdoshmërisht, përveç në rituale dhe adhurime të caktuara ku duhet patjetër të thuhet në gjuhën arabe, mirë po megjithatë, edhe pse ne themi se duhet të thuhet në gjuhën arabe, ne i obligojmë se Zoti na obligon, atë që e thua duhet me kuptuar se çka e duke thënë. Nëse i thu Zotit Allahu Akbar, është në gjuhën arabe, mirë po duhet me ditë se çka e duke thënë ti. Se është një ritual shumë madhështor dhe këtë fjalë ti duhet me ditë dhe duhet me ndi se çka e duke thënë. Allahu është më i madhi. Jashta namazit, jashta këtij ibadeti, jashta këtij adhurimi, i lutesh Zotit, lutju shqip Zotit. Zoti i kupton gjitha gjuhët, se Zoti është ai i cili ka kriju gjuhët. Kështu që ne gjithmonë e potencojmë dhe gjithmonë e themi se lutjet tona duhet të jenë në gjuhën shqipe, jashta adhurimeve që domosdoshmërisht duhet ti citojmë në gjuhën arabe, ashtu qysh kanë ardhur origjinal nga Kurani dhe Suneti pejgamberit sa, mirë po përgjithsisht lutjet tona duhet të jenë në gjuhën shqipe. Dhe është shumë e rëndësishme se Zoti, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu nuk e pranon lutjen nga personi i cili është i pavëmendshëm. Nëse më lejohet kështu ta përkthej. Me një farë mënyre çdo kush që i lutet Zotit arabisht dhe nuk e kupton lutjen e tij, është i pavëmendshëm. Me një farë mënyre vetën ti po e privon nga pranimi i lutjes. Kështu që ti duhesh me ndi lutjen tënde, a nuk mundesh me nditi nëse nuk e kupton. Shumë vërtet. Shembull, disa për shembull, amuj kur jam sejdë kur them o Allah më vëj për banorëve të xhenetit. O Allah ruaj nga zjarri i xhenetit. O Allah më ruaj nga trishtimi i natës varrit. Disa lutje për ahiret po flas. Po, këto gjëra i kemi përmend, po vazhdimisht duhet t'i ripërsërisim. Thash edhe më herët, në namaz obligativ, sikur se është namazi sabahut, namazi drekës, i kindijës, i akshamit, i yatsis,
në namazet obligative që i kemi brenda ditës edhe natës, domethënë lutja duhet të jenë origjinal në gjuhën arabe. Kur themi duhet të jenë origjinal në gjuhën arabe, i themi të njëjtit. E keni obligim që këto lutje origjinal nga Kurani dhe Suneti i pejgamberit ti kuptoni në gjuhën shqipe. Domosdoshmërisht. Domosdoshmërisht. Kjo është e para. E dyta, ne kemi namazë vullnetare brenda ditës edhe natës, që i themi namaz nafile, namaz vullnetar, i fal 2 recate, i fal 4, i fal 6, i fal atë sa ke mundësi brenda ditës edhe natës. Në namazet vullnetare, në namazet sunet, domethënë çdo namaz falës e ka të lejuar që ti lutet Zotit shqip, e sidomos në pozicionin më të rëndësishëm, ajo është pozicioni i seqës. Aty ku përkulja është në pozitën më të mirë, për cilën ka thonë pejgamberi, njeriu më afër Zotit është në momentin edhe në situatën kur balli vendohet në tokë. Domethënë nga lart bie në tokë koka, pa të cilën njeriu nuk mundet me jetu dhe me mbijetu, kokën tënde, me cilën ti jeton dhe vepron, e vendon tokë për ken? Lillahi Rabbil Alamin. E vendon për Allahun e Madh, për atë i cili ta ka kriju kokën tënde, për atë i cili ka kriju tije, dhe ta jep mundësinë në këtë pozicion të jesh më afër Zotit. Sidomos në këto pozicione duhet mi shfrytëzu maksimalisht që ti lutemi Zotit shqip. Ai tjetri ti lutet turqisht, ai tjetri ti lutet në gjuhën e vet, çdo kush në gjuhën e vet i lutet Zotit të Madh. Gjuhën e nanës. Po gjuhën e nanës. Hoxh, sonte jemi në natën e 27, por neve na keni mësuar jo xhallarët se nuk dihet kur është sakt nata e Kadrit. Mund të jetë 27 që akoma si një sqarim. Pse nuk dihet nata e Kadrit? Kur është sakt? Po. Është fakt se shumë gjana Zoti i ka lënë sekret. Po. Shpirti është sekret, nata e varrit është sekret. Shumë gjana i kemi sekret. Mirë po, për këto sekrete, me qindra dhe me mira fakte ka, se Zoti ka një urtësi në atë sekret. Për shembull, e keni vëret njeriu, për shembull, nuk i shef qindra mi fakte që i shef dhe i prek, po ndalet në disa sekrete, për shembull, thot, nuk i besoj Zotit që nuk e shoh. Po Zoti kalon me qindra dhe me mira fakte për tregu se Zoti ekziston. Nuk është patjetër ti me pa çdo gjë që ti me i besu. Se ti në vetveten tënde ke shumë çka që ti përjeton. I përjeton, i beson edhe pse nuk i prek dhe nuk i shef. Për shembull shpirtin, ëndrat, ndjenjat, ne nuk i kemi pa, nuk i kemi pa, mirë po i besojmë. Edhe çështja e natës së Kadrit është një prej sekreteve që Zoti e ka lënë sekret për njeriu për 2 arsye. Unë po i përmend 2 arsye, se me siguri ka edhe shumë arsye tjera. Pse nuk ishte pas mundësi Zoti me ne tregu natën e Kadrit? Gjë më e lehtë për Zotin është. Po. A nuk ishte pas mundësi edhe pejgamberi alayhis salam me ne tregu natën e Kadrit? Edhe kjo është gjë më e lehtë për pejgamberin alayhis salam. Kjo nuk është që neve të na ngarkoj, ose të na stërngarkoj, ose të na lodh. Nuk është poenta këtu. Arsyeja e parë është që besimtari t'i shton veprat e mira. Po ta dinte njeriu besimtari se kur është nata e Kadrit, në atë periudhë deri në natën e Kadrit, ai ndoshta do ta kalonte kohën diku tjetër. Mirë po Zoti atë çka e thash më herët. Zoti gjithmonë dëshiron prej neve që ne t'i shtojmë punët e mira, e që Zoti me urtësinë dhe me drejtsinë dhe me rahmetin e tij të na i shumë fishoj dhe të na gëzoj me veprat tona të mira. Domethënë, arsyeja e parë është pse Zoti e ka lënë sekret, është që ne t'i shtojmë veprat e mira. Para mendoni, pejgamberi alayhis salam
i dërguar i Zotit, i pari i cili do të hyjë në xhenet, i falur prej anës Zotit. Në 10 e fundit, çka thonte Aisha radhiyallahu anha? E shtrëngonte, domethënë kjo është alegori. Ripin. Ripin e shtrëngonte. Pejgamberi e ka kërku natën e Kadrit. Nëse pejgamberi e ka kërku me lutje, me vepra të mira, me sadaka, me nxitim, me çdo gjë që ka pas mundësi me bë pejgamberi. Atëherë kush jemi ne? Atëherë sa nevojë kemi ne të shtojmë veprat e mira. Nëse pejgamberi alayhis salam e ka pa të domosdoshme shtimin e veprave të mira, atëherë na sa duhet ta shohim këtë nevojë për vetveten tonë që jemi, nuk kemi garancë se do të jemi prej banorëve të xhenetit. Nëse krahasojmë ne jetën tonë, bindjet e tona, veprat e tona me pejgamberin, ne jemi askush. Mirë, po pejgamberi ka nxitu dhe ne ka dhënë modelin më të mirë dhe më të përkryer se si duhet të nxitoj besimtarin në 10 e fundit të Ramazanit. Domethënë, kjo është arsyeja e parë, që ne të shtojmë veprat e mira. Dhe e dyta, arsyeja e dytë pse Zoti e ka lënë sekret, është për t'i nxjerrë në shesh ata që janë të sinqertë dhe ata që nuk janë të sinqertë. Se po ta dinim krejt natën e Kadrit, atëherë nuk do të kishte dallim mes atij që është i sinqert dhe jo i sinqert. Sikurse pyetjet e provimit. Sikurse pyetjet e provimit. Gjithë nxënësit, gjithë studentët, domethënë janë prezent në orët mësimore dhe në fund tash profesori për të nxjerrë studentin që me të vërtetë ai ka mësuar dhe ka studiu dhe studentin e sinqert, ai cakton 2-3 pyetje ose 5 pyetje. Dhe nëpërmjet atyre 5 pyetjeve e dallon studentin e sinqert prej atij që domethënë e ka anashkaluar studimin dhe mësimin. E njëjta është edhe me natën e Kadrit. Domethënë qëllimi është që t'i nxjerrë në pah dhe në shesh njerëzit që me të vërtetë dhe me sinqeritetin maksimal e kërkojnë natën e Kadrit. Lutë Zotin e Madh që Allahu të na bën të tillë. 10 net e fundit janë të numëruara. Nuk janë 365 ditë, po janë 10 ditë dhe dim se cilat janë ato 10 net e Ramazanit. Kështu që ja vlen me sakrifiku, ja vlen me u vetmu, ja vlen me i lënë gjitha punë anësh për këtë natë shumë madhështore. Se është me të vërtetë një modus që e ndryshon jetën tonë, e ndryshon të ardhmën tonë. Ne kemi prova nga ajo që i kemi ndëgjuar, por kemi prova dhe nga jeta jonë. Kur themi për shembull pas këtij Ramazanit jeta më ka shkuar ndryshe, gjërat janë përmirësuar, kemi shumë raste. Lutja është arma më e madhe, se vetë fjala adhurim është lutje. Dhe lutja është ajo e cila domethënë ne ndryshon mendjen tonë nga ajo negative dhe në pozitive. Na ndryshon caktimin tonë nga ajo e keqe në të mirë. Kështu që mos ta zgjesojmë këtë natë dhe ta shfrytëzojmë maksimalisht se ja vlen. Alhamdulillah. Hoxha, për fund kemi shikues shumë të më shumë, domethënë pletë, shplaka, dashur. A ka mundësi një këshill me ja u drejtua atyre se të smurë sen, nuk mundën shumë u falë ato në kam sen. Çfarë ibadete ato mundën me bërë, çfarë adhurime? Sunullah, feja është e përshtatur për gjitha kategoritë e njerëzve. Alhamdulillah. Duke fillu prej atij që është më i vogël, në moshën e familjes, e deri te ai që është në moshën e shtyme, në moshën e pleqnisë. Dhe fal Zotit, fal mëshirës Zotit, Zoti i Madh gjithmonë atë që e thash më herët, gjithmonë na e lehtëson, nuk na e vështirëson. Ne jemi ata që ja vështirësojmë vetvetes. Është shumë e logjikshme dhe shumë e pranueshme se një person i moshuar në moshën e shtyme ndoshta nuk ka mundësi me u falë shumë natën, ndoshta nuk ka mundësi shumë me lexu Kur'an, ndoshta nuk ka mundësi shumë me bë që një i ri mund t'i banë. Mirë po e ka mundësinë e kërkim faljes, ulur, e ka mundësinë e lutjes me fjalë, po nëse nuk mundet edhe me fjalë, me mendjen e tina,
Allahu në Kur'an shumë mirë thot. Nëse nuk mundesh, kujtoj Zotin kam, po kujtoj Zotin edhe ulur, por kujtoj Zotin edhe shtrim. Domethënë, kjo është një argument se Zotin dhe prej Zotit duhet me kërku ashtu që kemi mundësit. Për shembull, thuhet për një prej ulemave të vjetër, thuhet se ka qenë prej tabinëve, në moshën e rinis, domethënë, ai ndoshta për 2-3 ditë e ka bën nga një hatme. Mirë, po në moshën e pleqënisë nuk ka pas mundësi me lexu më shumë se surën Bekare. Mirë, po, ndonjëherë Zoti i Madh në një punë të vogël, për shkak të arsyes që e ke, te Zoti vlen më shumë se sa një punë e madhe që e bën në moshën kur je i fortë, je i fuqishëm. Nuk është më rëndësi sa bëjmë. Te Zoti nuk peshohen sendet me kilogram. As nuk peshohen sendet me matëse. Është më rëndësi se me çfarë zemri i drejtohemi Zotit. Me çfarë sinqeriteti i drejtohemi Zotit. Si e madhrojnë Zotin. Kjo është shumë më rëndësi. Po. Dikush mendon se nëse unë falem shumë, Allahu do të më jep shumë. Jo. Kriterit e Zotit janë ndryshe. Shumë të Zoti është shija jote në adhurimin tanë. Vlerësimi jot në adhurimin tanë. Madhrimi jot i Zotit në adhurimin tanë. Në qoftë se janë edhe 2 recat. Në qoftë se është edhe një lutje. Në qoftë se është edhe një vepër qoftë edhe më e vogël. E dimi rastin ku thot pejgamberi alayhis salam se një grua ose një person për një qen që e shpëtoi e ka fitu xhenetin. Nuk është vepra. Është madhrimi, shejtria, domethënë ndjenja. Kjo është ajo që e ka shpëtu nga zjarmi i xhehenemit dhe ja ka mundësuar që ta fiton mëshirën e Zotit. Sepse na kemi edhe të kundërtën, që thot pejgamberi alayhis salam, në ditën e llogarisë do të vinë njerëz me vepra shumë të mëdha, gjigante. Mirë, po Allahu do t'ia zgjeson. Pse? Për arsye se veprat e tyre kanë qenë formal. Domethënë pa madhrim, pa ndjenjë, pa veti të një besimtari që duhet t'i ketë besimtari. Zoti do t'ja ban plu e hirë për shkak se ai nuk ka qenë i sinqert. Kështu që është shumë e rëndësi çdo vepër që e bëjmë, në çfarë do moshe që e bëjmë, çfarë do vepre që e bëjmë, është me rëndësi që ta madhrojmë Zotin, që t'jemi të sinqert me Zotin, që t'jetë sekret mes neve dhe Zotit madh, e sidomos në kërkimin e natës së kalit. O nderuar, ishte kënaqësi që të patëm sonte. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi edhe për mua. Zoti ju shpërbleft për ftesën. Zoti ju bekoft e na bekoft gjithëve. Amin. Allahu na mësoft që këto nete Ramazanit i kalojmë bukur, e mirë, në mirëqenje, duke e dash njëri tjetrin, duke ndihmu njëri tjetrin, duke u lutur për njëri tjetrin. Amin. Shikues të nderuar, kjo ishte emisioni i radhës me Hoxhën e nderuar Bedri Lika. Ne dal nga dal po vim ka fundi këtij projekti me mysafir të ndryshëm. Sonte gjithë në për xhamia apo në shtëpi të falemi, të lutemi, të adhurojmë Allahun. Selamun alejkum, shifemi nesër. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Zgjohu si firi popret. Zgjohu a do mbereqet. Falu, namazi është drit. Falu, me zemër e shpirt. Falu, namazi është drit.